Për shëndetje në zërnës, tema mësimore që do të shvillojmë sot në lëndën e historisë është vetizolimi izolimi shtetit shqiptar dhe kriza e regjimit komunist gjatë viteve 1978-1990. Ajo që farju duhet të dini dyri në fund të kësaj ure mësimore është të përshkruani rrugën e Shqipëris drejt vetizolimit, të përment një masat që mori regjimi për të frenuar pak nëjsi në rritje të popullit, të rëndit një shkashet e krizës ekonomike, të tregoni si reagohi fshatërësian ndaj vendimit të qeveris për të ufëzimin e baktive. Konceptet kytëshe në këtë mësim janë Vetizolim, mbështetje krejtësish në forca tona, kriz ekonomike, kriz politike. Ju këshilloj të apni libri në faqen 152-153 dhe qështës që do të trajtojmë në këtë mësim janë. Qështë e parë, forcimi vetizolimit të shqipërisë, që është e dytë kriza ekonomikë e viteve 80, si dhe që është e të tretë kriza politike e regjimit. Rikutojnë pak Shqipërin që atë viteve 1925-1990, ku dhe i qejë ga regjimi komunist. Ky regjim kishtë një parti politike dhe ekonomisht të trorit të planifikuar. Disa nga pasojat e këti regjimi ishin, rroni në industri dhe sidomos në bujësi, Nivili i jetesës ishte i ullët, mungonin të drejta dhe lirit e njëriut, kishte qëndrimi opozitare. Dim që pas prishes me kinën, Shqipëria në beti e vetme, pa mbështetje, pa më U izoluan nga përëndimi ashtu edhe nga lindja. Ishte i vetmi vend që nuk në në kartën e marveshës e kësë bëjes në Elsing në vitin 1975. Kjo kartë u garanton të qytetarve lirin e fjalës, Shtypit dhe besimit. Por, partisë të punës e Shqipëris nuk i duaj njëri u i lirë, por njëri u i ri, a i njëri u brymosën me ideologjin marxiste-leniniste. Në vitin 1978, edhe Republika Populore Kinës në preondimat, kredit dhe largoj të gjithë specialistët nga Shqipëria. Parimi në kushtetutën e vitit 1976, e zvëndësuan me parimin e mbështetjes krejtësisht në forca tona. Mishonja e poplit ishte më pak e rëndësishme se ideologia. Këtu kemi pami të mënyrës se si shvilloj ideologia, se si e ozin vend në mondje në njërzve. Shkashet e krizës ekonomike të viteve 1980. Shkak kë për këto ishin politikat e gabuara ekonomike, mungon të stimuli material dhe karjera. Tregu filloj të vuante për material industrial e konsumi. U theluan masat që synonin eliminimin e pronos private në fshat. Tu fëzimin e baktive, ku pati edhe kundështime nga rethet, të tila si shkodra e tjerë. Racionimi i furnizimi të popullit. Edhe disa masat të ndërmara në gjysmën e dytë të viteve të të djetë nuk mundon të përmisonin gjëndjen ekonomike, e cila sa vinte e përkejsoj. Por regjimi pati edhe kriz politike, ku partia e punës e Shqipërisu përbal me një kriz të fort brenda radhve të saj. Më 17 djetor të vitit 1981, i ishkruje ministri vendit me me të sheu, suet të kishtë e vrar veten ose i kishin vrarë. Enver Hoxha e akuzon me metë si poli i cili kërkon të erozimin e sistemi. Kjo, rritë njënjën e frikës brënda vetë antarve të partisë të punës së Shqipëris, tashmë të gjithë ishin të rezikuar. Ky është momenti ku fillon një fushat e res pastrimesh në radhët e partisë të punës së Shqipëris, e cila përfshion nivellet e lartat të saj. Kriminaliteti i cili ishte mbajtur nën kontroll, pësoj një rritje. Filuan të dëmtojshin dhe të videj ajo që konsideroj prone për bashkët. Papunësia u rrit. Enver Hoxha ndëron jetën në një mbëdhjet pril një Ramiz Alia mori drejtimin e partisë punës të Shqipëris, i cili ndërmori disa reforma që synonin zbutjen e krizës ekonomike. Këtu kemi pamje të situatës së Shqipërisë në vitet 80-90. Më poshtë kemi pamje të dhejisve të atyre viteve. Pasit të keni ledzuar dhe mësimin, si dhe tyrë keni ushtrimet 1-5 të kërubrika kontrollojnë një orit. Miru dhe gjofshim javën tjetër. Faleminderit.